Kam gjëra që duhet kuptojnë dhe po të më donin vërtet pak, sa që kanë thënë që më duan, të kishin kuptuar. Do, lopa, po të jamë qanë nga dhe dhelpre. Vazhdo, mos duhet të gjojo. Kam të rguar një histori. Ishte një flok i vogël, ta ishte dhe sa po lindit dhe doli gjiro. Vjen një lopë dhe bum, mi bën bajgën dhe mbulon me bajgë. Dhe fillon zoku, lopa kej që e më bëri me bajgë, lof, vjen dhelpra. E merë zoku nga bajgën, e pastron mire mirë. U, thot zoku dhelpra që ka fantastike, dhelpra, jo të çdo kush që të mbulon me bajk të do për ngrën, jo të çdo kush që të pastro të do për të sputuar. Edhe ja thash, budall, zoku i vogël. Do të marr ti kështu ti apo kështu? Zoku i vogël. Do na lidova sot të kemi bajk të mos është loje gjithë ato egës në rrugën e mash. E mendova sot për këtë natë, po jo, nuk e mendoj. Ç'të lëm. Ja pa, është 1%, 1%. Unë të dy dua, Jolet, a dish, janë të ngutë. Më vjen për qeshur. Unë nuk mund t'i ndihmoj më në këtë pikë. O njëri e tjetri do jetë ai. Unë i ndihmova ai sa mundem. Nuk jam as duke u munduar shumë, se po të kisha njerëz inteligjent përballë, do kishin kuptuar më njëherë. Nuk të dua. Nuk të dua. Historinë e bajkës. Po lere mos bëj muhabet bajkës në bajkë. Vetëm atë që nga fillimi në fund. E mban mend. Vetëm atë që nga fillimi. Po. E mban mend apo jo? Unë se mban mend. E mban mend gjithë. Okej. Unë të fal. Ti duhet më kërkosh falje zemra. Unë të fal, Egla. Tani do doja ti shqip. Ti isha unë kumë. Në finali. Duhet ti, o zot. Po më mban mend vërtet atë historizë me lopën. Po, po, po. A më mban mend? Po kam një arsye që ta pyes. E mban mend apo jo? E mban mend shumë mirë. Ma ke thënë 3 herë. Po s'ta them prapë më. Ta kam thënë 3 herë, pas kam dalë borx. Tani do doja ti shqip. Ti isha unë kumë. Në finali. Duhet ti, o zot. Do të shkoj. Sido që të shkoj, fitoft më i miri dhe do jeni të dy shumë mirë tani. Vazhdo.